بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسون فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما يمرنا الله تجيت مشيش من مشروسه فلندرم الله جل جلاله زوت كروس نبوترا ميرسي ذا بكيمة تي شوفشن بتداشوري نتي ذا درغوري نتي محمد صلى الله عليه وسلم dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahut i lutem, o Allah, o Zot i gjithësisë, ne prej teje, o Zot, kërkojmë xhenetin, sa ti jemi gjallë, o Zot, na mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilëmi ashtu siç i ka hija banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa ti jemi gjallë, o Zot, na mundso që të largohemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarr xhenemit, për fjalëve, për vepra apo për sjelljeve. O Allah, o Zot i gjithësisë, na bën neve sot për aty në njerëzë për cilët pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka përgëzuar duke thënë sa herë që një grup njerëzish ulën në një vend për të përmend Zotin, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Allahu na qetësoj zemrat dhe shpirtrat, do të rrethohen nga melajket e Zotit, do t'i përmend aty ku është ai. Allahu na bëj prej këtyre njerëzve, ya rabbel alamin. Allahu t'i lutëm të forcoj imanin dhe besimin, Allahu t'i lutëm të rregulloj punët e botës tjetër, Allahu t'i lutëm të rregulloj punët e kësaj dynjaje se ne këtu po jetojmë. Allahu t'i lutëm që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që na shtohen sevapët dhe të mirat, Allahu t'i lutëm që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me të na shkëputen edhe të këqijat. Amin. Falenderojmë Zotin xhelal xhelaluhu për mirësitë dhe beqatitë e tij panumërta, nuk ka dyshim se mbledhja dhe tubimin shpit Zotit për hirt Allahut, për të përmend Allahun, është për mirësive më të mëdha që Zoti i madh i jep besimtarit në jetën në kësaj bote, mbasi i jep sukses për të qenë në Islam dhe në sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Normalisht jeta e njeriu një është: nëse njeriu e shfrytëzon për mirë, e fitoi. E nëse njeriu nuk e shfrytëzon për mirë, e humbi. Për këtë arsye njeriu thoshte njëri për burrave të moshëm, duhet ta mendoj veten e tij thot në xhennet dhe duhet ta mendoj veten e tij në xhenem. Duhet ta mendoj veten e tij në xhennet, të kuptoj se kjo botë nuk është për të mashtruar me të. As nuk është për të kushtuar shumë rëndësi, se xheneti është përfitore veten tatë të pak në xhenet. Sado që ti të mundosh me përfituar veten tatë në xhenet, prap je i dobët. Pse? Se s'ka asnjë lloj parametri në këtë tokë dhe në këtë botë që mund ti të bësh një krahasim. Thjesht udhëtimi i njeriu në xhenet mbetet fantazi. Thjesht ti mund të udhëtosh në xhenet dhe mund të shkosh në xhenet me fantazinë tënde. E duke shkuar njeriu në xhenet me fantazinë tënde, kupton se jeta e kësaj bote është asgjë. Sikur vetëm momenti i përjetësisë në xhenet, mos të kishte xheneti asgjë gjë tjetër. Sikur xheneti të kishte vetëm bukë djathtë gjatë gjithë kohës. A më je përjetësisht në të? A ja vlen? Ja vlen. Nërsa Zoti thot, për robët e mi besimtar kam përgatit atë që sytë se kanë parë në njerë. Po mirë, ne kemi parë ujvara, kemi parë liqeni, kemi qështë kemi parë, që nuk kemi, qarë nuk e në duke nga parë sytë për mrekullive të kësaj bote. Atëherë në xhenet, është ajo që sytë se kanë parë në njerë. Dhe në xhenet ka melodi dhe këngë, aq të bukura dhe aq të mira, dhe zhurmë aq të bukura që njerëzit si kanë dëgjuar ndonjëherë. Ndonjëherë njeriu mahnitet përpara zërit bilbilit për shembull, ose të ndonjë zogu, ose përpara zhurmës që ka ujin për shembull, as sikur çlirohet,
si kur i dele keqja, knaqet, mahnitet. Në xhenet, thot Zoti, ka, po gjëra që veshët nuk i kanë dëgjuar ndonjë. Pra sa do që të mundohesh ti, dhe shkon diku më larg se sa kjo, dhe që njerëzit nuk kanë mundësi ta fantazojnë. Pra njëri ndoshta mundohet të fantazojë diçka, në xhenet bëhet fjalë që nuk mund të fantazohet. Thoshte ai burri i moçëm, siç bëj udhtim, edhe e përfitoi veten time në xhenet, e përfitoi edhe veten time në xhenem. E Zoti më ka treguar shumë gjona për xhenemin. Dhe normalisht këto gjëra që Zoti ka treguar për xhenemin nuk janë ato që ne faktikisht mund të përjetojmë jetën në kësaj bote. Thjesht na ka treguar emrat. Ndërsa realiteti është i pallogaritshëm. Pse? Sepse një zhytje në zjarr xhenemit të bën me i harru të gjitha të mirat që një njeriu mund të ketë jetuar në jetën e kësaj bote. Dhe i them tha pastaj vetes time, ja nefsi ikhtari, ikhteri, dhe i them tha vetes time pas kësaj, o shpirti im, zgjidh. Fe innema hije nefsetun wahide, një mundësit ka dhonë Zoti, një shpirt ka dhonë. O do të fitosh këtë, o do të humbësh, e do të fitosh këtë tjetërën, e do të humbësh atë tjetërën. Për këtë arsye duhet falendruar shumë Allahu xhelal xhelaluhu që na ka dhënë mundësinë të shkëputemi të rrim në këto vende ku përmendet Zoti xhelal xhelaluhu. Për Zotin është mirësi dhe begati. Nëse ka kjo botë xhenete, nëse ka kjo botë kopshte xheneti, janë pikërisht këto vende ku njerëzit ulën për të përmendur Zotin, për të folur për fenë dhe për besimin. Alhamdulillah. Duhet falendruar Allahu xhelal xhelaluhu. Nësë Allahu në madhë që kjo dije që ne marim dhe japim, tjetë argument për ne ditën kër da atakojmë Zotin, dhe argument kundra nesh, dëshmi për ne dhe jo dëshmi kundra nesh. Sot, insha Allah, tara, do tjetë takimi unë për sëri në hijet e fjales e Zotit, i jake në ambudu, u e i jake në stein. Vetëm ty të adhorojmë, dhe vetëm prej teje, kërkojmë dihim. Kjo ajet normalisht është besa ose beslidhja që robi i jep Zotit e që Zoti i ka dhënë robit ti. Ti i thua Zotit tënë vetëm ty të adhuroj dhe vetëm për teje kërkojmë ndim për qenë adhuruës e jytë. Sepse fundja fundit suksesin për qenë adhuruës e Allahut, për zgjedhjen për qenë rob dhe adhuruës e Allahut është atributi Zotit. Ne sot, insha Allah, do të ndalemi një moment shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me udhëtimin e njeriu për tek Zoti, për të fituar kënaqësinë e Zotit, që është es-sakine. Është një burim i rëndësishëm që njeriu të jep forcë dhe fuqi dhe energji për të vazhduar me sukses sfidat, sprovat, brengat, dhe për t'i kaluar me sukses për të shkuar tek Zoti i gjithësisë. Es-sakine faktikisht si term në gjuhën shqipe mund përkthehet për shembull qetësi, rehati, prehje. Allahu xhalla xhelaluhu ka përmend këtë term në Kur'an në 6 vende. Dhe unë do t'i them këto 6 vende ku janë përmend në Kur'an dhe do t'i tregoj diçka nga jeta e Sheikhul Islam Ibn Taymijës, Allahu mëshiroft, në lidhje me këtë situatë. Dhe do të bëjë një ndalje të vogël për të bërë dallimin mes nesh dhe njerëzve që kanë medituar dhe kanë kuptuar se si duhet më usjell me Kur'anin. Ajeti i parë është ajeti i surës El-Bekare. Në surën El-Bekare, ajeti numër 248, Allahu xhalla xhelaluhu thotë: "Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ta'tiyakum an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa Harun tahmiluhu al-malaika." Profeti i drejtohet izraelitëve duke ju thënë argument se ky do të jetë mbreti i përzgjedhur nga Zoti për ju është
se bashk me të do të vi tabuti ose kutia e Musait, që do tjetë shoqëruar me sekine. Në të do të ketë argumentet dhe sendet dhe gjërat e Musait brënda. Ky është argument se ky është mbreti i zgjedhur nga Zoti për ju. Pra, ne nuk do të ndalim në kush është historia, çka ka ndodhur. Kush do ta lexojë, le të shkojë tek kush do të di ngjarjet më shumë, le të shkojë tek ajeti dhe tek faqja ku trajtohet kjo ngjarje. E rëndësishme thotë, do t'ju vi tabuti, pra kutia në të cilën ndodhen sendet e Musait. Dhe kjo kuti, kur të vi tek ju, do të mbartet nga melajket. Dhe ajo do të shoqërohet me sekine, me qetësi shpirtërore. Do të vi komenti, inshallah. Ky është rasti i parë. Rasti i dytë ka përmend Zoti Xhelaluhu në surën Tawbe, ajeti 25-26. Illa tansuruhu, faqad nasarahu Allahu, idh akhrajahu alladhina kafaru thani athnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina amanu al'ulya wa kalimata alladhina alkafaru sufla. Nëse ju nuk do ta ndihmoni profetin, atë e ka ndihmuar Zoti dhe do ta ndihmoj Allahu. A nuk jeni ju dëshmitar të faktit se Zoti e ndihmoi profetin e tij, atëherë kur populli e nxorri, kur ishte me shokun e tij të ngushtë në shpellë, ndërkohë që shoku i ngushtë po i thoshte për situatën dhe për vështirësinë, dhe ky ju përgjigj, kush ishte ky? Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Mos u trishto, se ne kemi Allahun. Në këtë moment Allahu zbriti sekinatahu alayhi. Allahu zbriti qetësinë shpirtërore mbi të dhe e ndihmoi me forcë dhe me suksesin e tij. E Allahu e bëri fjalën e Zotit të qëndroi lart, ndërsa fjalën e mohuesve e poshtroi dhe uli poshtë. Rasti i dytë. Rasti i tretë është përmendur po në surën kjo ishte në surën Tawbe, tham ajeti 40 kjo. Në surën Tawbe ajeti 25-26 është rasti i luftës së Hunejnit. Wa yawma Hunejnin, kjo është 25-26. Wa yawma Hunejnin idh a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum min Allahi shay'a. Dhe ditën e Hunejnit, kur ju mburrët me numrin e madh, e s'ju bëri dobi. Dhaqat alejkum al-ardhu bima rahabat. Ju ngushtu toka edhe pse ishte e gjerë. Pra situata, muslimanët u gjendën në një pozicion të tillë në mes të luginës, të rrethuar nga të gjitha anët. Pastaj çfarë ndodhi? Allahu xhelaluhu zbriti thot mbi profetin dhe besimtarët sakinatahu, qetësinë shpirtërore. Aty u furnizuan, morën forcë dhe situata shkoi në favor të muslimanëve. Pra rasti i parë ishte në surën Al-Baqara, dy raste janë përmendur në surën Tawbe. Kemi tre raste në surën Al-Fath. Është përmendur i njëjti term. Thot Zoti Xhelaluhu: "Huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima." Allahu është ai i cili zbriti qetësi në zemrat e besimtarve, që edhe më shumë t'ju shtohej besimi mbi besimin e tyre. Allahu ka në zotërim ushtrit e qieve dhe tokës, numrin e cilave nuk e din askush përveç ti. Allahu është i plotfuqishëm, Allahu është i urtë. Në surën Al-Fath, ajeti 14. Në surën Al-Fath, ajeti 17, thot Zoti Xhelaluhu: "Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara." Allahu Xhelaluhu është i kënaqur ndaj besimtarëve që ty të dhanë besën poshtë pemës. E dini historinë dhe ngjarjen. Kush nuk e din,
dhe kthehet tek suratu Al-Fath, ajeti 17. Wa athabahum tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim. Zoti e diti se çpatën në zemër ata besimtar kur ta dhan ty besën. E Zoti u akompensoi atë që kishin në zemër me sakinë, me qetësi shpirtërore. Wa athabahum fathan qariba, ai shpërbleu me çlirimin e afërt të Mekës së Bekuar. Në surën Al-Fath, ajeti 26. Flet Zoti Xhelal Xhelaluhu për një përplasje mes besimtarve dhe jo besimtarve në kohën e shqirimit të Mekës. Thot Zoti Xhelal Xhelaluhu: "Idh ja'ala alladhina kafaru wa idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata al-jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa 'ala al-mu'minin." Kur jo besimtarët u lidhen mes veti me lidhjen e ignorancës dhe kujtuar se kjo do t'i mbante dhe do t'i jepte pushtet dhe fuqi, në atë moment Zoti Xhelel Xhelaluhu zbriti qetësinë mbi profetin dhe mbi besimtarët dhe i ndihmoi me forcë prej tij. 6 raste në Kur'an. Thoshte Ibnul Qayyim, Zoti i mëshiroft, profesori im, Sheikhul Islam i Temia, thoshte: "Sa herë që të vështirësohen çështjet në jetë, lexo ajetet e sakinës. Kjo është ajo që unë thash fillimsimit. Ata kanë ditë të jetojnë me Kur'anin. Ata kanë ditë si ta përdorin Kur'anin si ilaç, si shërim. Sa herë që të vështirësohen punët në jetë, thot lexo ajetet e sakinës." Thot Ibnul Qayyim, Zoti i mëshiroft, ka të reguar, thot profesori im, se njëherë, thot, e ka pas gjendin shumë të vështirë, shumë keqë. Këte e këtë e klibër me dari që salikin. Thot, më ka të reguar profesori im, se njëherë, thot, e ka pas gjendin shumë të vështirë, ka pas gjendin shumë keqë. Thot, është sulmuar nga djajt, nga shejtant. Dhe shkoj puna aqë keqë, sa që ju tha, ishte ishtrirë. Thot, ju tha njërëzë që kishte rrethë për qarkë, ledzoni vetë majetet e sakinës. Dhe a i tha për sërisht ajetet e sakinës dhe tha Ibn Tejmia dhe u qova tha si kur mos të kisha pas në njëherë problem dhe smundje. Ky është kurimi me Kur'an dhe ky është dalimi mes nesh dhe atyne. Ata kanë ditë si ta jetojnë Kur'anin. Ata kanë ditë si ta bënë Kur'anin ilaç për hallët, për problemet dhe për smundje. Pra kjo fjalë e sakinë nuk është një fjalë që është thonë në i kohë edhe s'ka më efekt. Kurani është fjalë e Zotit e mrekullueshme, që bën mrekulli. Pra nuk është një fjalë që ka bërë mrekulli para 1500 vjetësh edhe e ka mbyll. Ajo vazhdon të bëjë mrekulli. Ti e ke pa për shembull një smur me zili dhe me hased. Po ti lexon ajetet e hasedit, fillon të japi efekte. Një njëri që ka magji, lexon ajetet e magjisë, jep efekte. Një njëri që ka mësysh, po të lexon ajetet e mësyshit, jep efekte. Dhe jo thjesht ajetet e mësyshit. Çdo ajet ku përmendet fjala ajn, nuk është kusht flitet për mësyshin ajet. O përmend fjala ajn, që ka të bëjë në një nga kuptimet e saj me fjalën sy, që ndoshta ajeti përflet për burime. Për shembull, thot 12 ajna, 12 burime, s'ka lidhje me mësyshin, apo fjala ajn. Në momentin që u përdor për mësyshin, që ka të bëjë me synin, edhe pse nuk e ka kuptimin sy, jep efektin e vet në kurimin e njëjtë nga mësyshi. Kur gjen ajete të tilla, këto ajete ndaj, shkruaj diku, mësoj përmendsh. Për shembull, janë në Kur'an 5 ose 6 ajete të tjera që përmendet fjala shifa. Ndajnë vete këto ajete dhe mësoj përmendsh. Shifa do të thotë shërim. Këndoj këto ajete kur ti je smur, kur të kesh një që është smur, kur vjen dikush thotë kam fëmijën pa qejf. Është fjala shifa. Shifa çdo thotë.
shërim. Kurani është mrekulli, o vëllezër, për Zotin. Ne duhet ta përdorim Kur'anin në jetë për zgjidhje hallë dhe problemet tona. A e dini kush është Shejhul Islam Taymija apo jo? Rallë të përsëritet në historinë e njerëzimit si puna e tij. Për mos më thonë që s'ka pas si puna e tij. Rallë, njerëz janë papërsëritshëm. Për shembull, nga Ibn Taymija deri më sot nuk ka ardhur njerëz si Ibn Taymija për shembull. S'është përsërit rasti Ibn Taymijës në historinë e Islamit. Dhe shif si e jetonte dhe si e përjetonte Kur'anin. Mos më fol pastaj për adhurimin e tij dhe për kushtimin e tij. Nuk është menduar ndonjëherë që ky njeri dilte nga xhamia vetëm se mbasi kishte lind dielli. Dhe gjithë kohën e kalonte në dhikr. E kur e pyet një herë nxënësi i tij, thot, sepse ka pas për profesor Ibn Taymijën, i thot, po pse i thot gjithmonë, thot, ky është ushqimi im i mëngjesit. Nëse e lej ndonjëherë, më bien të gjitha fuqitë. Nëse ne ushqim mëngjesi kemi qumshtin, kemi reçelin, kemi gjalpin, kemi çajin, kemi bukën, alhamdulillah nuk ka asnjë problem fetarisht që të ushqehet mëngjes. Me po shif si kanë jetuar këta njerëz, me çfarë janë ushqyer dhe shi se si jetojmë ne sot. Thot në një rast tjetër, thot, kur shof një çështje që nuk më hapet horizonti për gjykimin fetar në të, shkoj thot në filan xhami, xhami e vjetër e lënë mas dore. Atje thot e kaloj gjithë kohën istighfar, tobën, istighfar, tobën, istighfar, derisa të maçeli Zoti horizontin për t'i dhënë zgjidhje kësaj çështje. Njerëz që kanë jetuar me fe dhe kanë ditë, thonë arab minejnë të ukelul ketif, e kanë ditë se si mund t'a marrësh situatën në dorë, e kanë ditë ku janë pikat e dobta. Atëherë, këto janë gjashta jetë ku përmendet fjala sekine. Dhe fjala sekine ka kuptimin e prehjes. Prehje që Zoti Xhelaluhu ju ka dhënë pejgamberëve, prehje që Zoti Xhelaluhu ka dhënë evlijave, njerëzve të mirë, të zgjedhur dhe të dashur prej tij. Ne do të flasim pikërisht për sekinën, për këtë dhuratë që Zoti Xhelaluhu ju jep njerëzve, ose për këtë përjetim të xhenetit që Zoti e derdh si fllad ndonjëherë mbi robët e tij të dashur në jetën e kësaj bote. Tregon Bera ibn Azib radiallahu ta'ala anhu se në luftën e Khandekut, ju e dini, dhe më thonë, vështirësinë që kanë kaluar kush muslimanët në luftën e Khandek. Si rallë herë ndonjëherë në historinë e njerëzimit, mblidhen të gjithë forcat armike në një kamp, përballë një grupi njerëzish të cilët ishin të rrethuar nga të gjitha anët. Edhe e dini pastaj historinë e Khandekut e tjerë e tjerë. Hendekut, pra, do thot një kanal i madh i hapur. Hendek, si Shqip. Thot Bera ibn Azib, e ke mërësysh gjithaj siklet, e ke mërësysh gjithaj vështirësi. Ndërko që hape i Hendeku, e keni parësysh dilshin gurat e mëdhej, i sildëshin sahabët rrotull gurit, si bëshin do të gjo, o pejgamberi i Zotit nga ka dali gurit i madhë. Dhe shkon dhe pejgamberi sa sërëm, dhe gjunte, e qëtë dhe drejsh duke i gjurit gurit, thoshte Allahu Ekber. Ha, pejgamberi i Zotit, Zotit dhe të na i dorëzoj qelsat e Persis. Në i në të vdekë sot, këto qelsat e Persis. Qëtësia shpirtërore. Allahu Ekber, Zotit dhe të na i dorëzoj qelsat e Bizantit. Allahu Ekber, Zotit dhe të na i dorëzoj qelsat e Romës, e kështu me radhë. Qëtësi. Jo vetëm kajsh, po thot, Bera ibn Azib, e gjoja pejgamberin sa sem, që kënonte, Allahu Ekber. Ishte një poezi, që e kështë thënë, Abdullah ibn Rawaha, radiallahu ta'ala, po ishte shumë e goditur si poezi, dhe pejgamberin sa sem, e përsëriste me vetën e të punu,
Edhe jo duke punu kështu si që mund punojnë në njëri për njërë sot, pa duke punu me dy guër të lidhë në brez, sepse edhe situata ekonomike ishte e vështirë, dhe më thënë. Laula Allahi, Allahumma laula anta mahtadejna, wala të saddakna, wala sallejna, fa enzilen me sekinet e alejna. O Allah, o Zotë ju, ty ta pënë falëndrimet, mos tishte mjërësia jote, ne nuk do të ishim në këtë fejë dhe në këtë besim. O Allah, na zbrit prehje dhe qëtësi shpirtërore. Për këtë ashtu e ne themi, e sekine është dhuratë, që Allahu Xhelel Xhelaluhu e dërd në zemrat e robëve ti të mirë, në zemrat e atyre njerëzve që mundohen për fejën e Zotit, mundohen të bëjnë mirë, ajsa kanë mundësi, u ajeb Zotit Xhelel Xhelaluhu një loj qëtësie. Thot, autori i Medarijus Salikin, Allahu Xhelel Xhelaluhu e ka përmendur sekinën në dy raste në Kur'an. Një rast që ka të bëjë me Beni Israilët dhe 5 raste që ka të bëjë me muslimanët. Thotë rasti kur është përmend për Beni Israilët ka pas disa komente. Është një prej komenteve thoshte e sekinë një erë që kishte një paraqitje të caktuar që ku e shifshin atë formë që merte era, Beni Israilët e kuptojshin se është punë e Zotit. Një koment tjetër thoshte tasi në të cilin janë lartë gjithë zemrat e profetëve, sekine për Beni Israilët. Thotë Ibn Abasi, fjala sekine në Kur'an do të thotë qetësi dhe prehje përveç rastit të Beni Israilëve. Për këtë arsye dhe vinë këto komente. Dhe një prej komenteve më interesante është shenjë prej Zotit që kur e shihnin njerëzit qetësoheshin zemrat dhe shpirtrat e tyre. Dhe kjo është më e drejta, sepse po të ishte diçka interesante do të ishte përmend se çfarë. Rëndësishëm një shenjë që mos mulot shumë komentet sepse ishin më shumë se 8 komente për fjalën sekine. Dhe më e drejta ishte që shenjë dhe argument prej Zotit që kur njerëzit e hetonin, kuptonin se kjo është prej Zotit dhe qetësoheshin shpirtrat e tyre. Ju e keni parasysh debatin që patën Beni Israilët me profetin e tyre në rastin e mbretit. Anna yakunu lahu al-mulku alayna wa nahnu ahqqu bil-mulki min wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Edhe i than profetit, po mirë, nëse do të bëjmë luftë, na duhet i mbret. Tha, po mirë, tha, dakord. Po tha, le të na zgjidhë Zoti mbretin. Tha, po do ta zgjidhë Zoti, do të pranonim një fjalë, sepse ishin natyra e tyre kështu ishte, do të mund gjithmonë dëgjonin një herë mirë, pastaj e kundërshtonin. Tha, në tha, po si ta mos ta bindemi, po e zgjodhë, vetëm ta e zgjedhë Zoti. E kur tha Zoti që mbreti juaj do tjetë Taluti, tham, enna e kunu në hulmul, be si do të bëhet mbretani, pa tha tjo, leja, pa ja kemi lonë Zotit këtë punë dorë. Nahnu e haku bil mulë kimin, ne e meritojnë më shumë, a i sërë s'kas, asë lekë, s'ka pasuni, si mund tjetë një njëri mbret. E rëndësishme, dhe në fundë. Pra argumente dhe fakte ose shenjë që Zoti Xhelel Xhelaluhu ua kishte dhënë si argument Beni Israilëve dhe kur e shihnin atë shenjë qetësoheshin zemrat e tyre dhe pranonin ligjin e Zotit Xhelel Xhelaluhu. Kjo qetësi shpirtërore ose kjo prehje shpirtërore i paraqitet pejgamberëve në forma të shumta, por që është një mrekulli për ta. Zotë Xhelel Xhelaluhu e pejgamberëve dhe që është si mrekulli për ta. Dhe më thënë, për shembull, pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam kaloi momente të vështira me përgjegjësimin që kishin ose që hasi tek kurejshitët. E Zotit Xhelel Xhelaluhu që thoi, ja që thoi shpirtin dhe zemrën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me Isra'n dhe Mi'rajin.
Sa që shkoj një moment që pejgamberi i Zotit sa osrem tha o Zot, trego qa do të bëhet me këta njerëz. A që kej shkoj puna? E Zotit Gjellegjelare që të soj shpirtin dhe zemrën me Isra dhe Miraxhin. Ndërsa për besimtarët dhe për mirë, se besimtarët janë dy kategoria, pa ja, besimtar të këputur dhe të lodhur, dhe besimtarëve për mirë që mundohen që bëjnë vepra të mira dhe mundohen që të mirat e tyre të jenë më shumë se sa të këqijat e tyre. Allahu Xhelaluhu ua jep këtyre qetësinë shpirtërore si dhuratë, si keramet, si nderim dhe respektim për ta. Pejgamberi ua jep si mrekulli, nëse njerëzit mirë dhe devotshëm ua jep si nderim për këta njerëz, si shpërblim për mundin e tyre, për lodhjen e tyre. E njeriu kur përjeton momente të tilla dhe lumturi të tilla shpirtërore, e kupton se çdo thot xhenet. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymija, ndonjëherë përjetojmë momente të tilla që themi, nëse banorët e xhenetit do të përjetojnë jetë si kjo jetë, momente të tilla, atëherë me të vërtet xheneti është një mirësi e madhe. Allahu na fal gjunofet edhe na mëshiroft. Si shfaqet qetësia shpirtërore tek besimtarët? Shfaqet kjo prehja, kjo qetësia, domethënë, si shfaqet te besimtarët? Shfaqet në forma të ndryshme. Ndonjëherë shfaqet duke u përputh fjala e tyre me të vërtetën dhe duke e qëlluar gjithmonë. Këta njerëz janë të pakët, apo jo? Si puna e kujt? Si puna Umar ibn al-Khattabit. Ka pastor Ibn Abbasi, në mesin ton flitej dhe thuhej, nëse është një njeri që gëzon sekine në ymetin ton, në mesin ton, ai është Umar ibn al-Khattabi. Subhanallah. Thuaj një herë kur Umar radiallahu ta'ala anhu ka gabu. Edhe një herë që ishte në dyshim, e orientoi Zotin nëpërmjet Ebu Bekrit. Ishte i vetmi rast që Umar po mendonte, ja vlen apo nuk ja vlen. Se në atë rast, Allah e qetësoi zemrën e Omerit me kë? Me Ebu Bekrit. E keni parasysh ngjarjen? Ngjarjen e luftës Hurub ar-Ridda, e atyre të cilët dolën nga Islami mas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ishte i vetmi rast që Omeri ka dyshuar çfarë më bë. E kur e pash, shif çfarë qetësi i kishte dhënë Zoti, çfarë prehi i kishte dhënë. E kur e pash ta që Ebu Bekri, Bekri natyrën e natyra e Ebu Bekrit, këtë natyrë tjetër nga natyra e Omerit radiallahu ta'ala anhu. Këtë natyrë tjetër, këtë sens tjetër. E kur e pashta që Ebu Bekër ishte kaq i bindur në atë që thoshte, e kuptova sa është e vërteta nga Zoti im. Allahu Akbar. Edhe më të vërtet, ajo ishte e vërteta nga Zoti i gjithësisë, alhamdulillah. Kjo sekine, ose kjo qetësi, do më thënë, nuk është diçka që njëriju e ka pronë të tijen dhe mund t'ja trashëgoj kujtë të doj. Është dhurat prej Zotit që e jep kujtë doj për e obve ti. Dhe nëse njëriju e zotëron, nuk mund t'ja trashëgoj. Ty t'a ka thonë Zotit, për ti nuk mund thush që këtë loj knajsie, këtë loj prej, këtë loj qëtësie, do t'ja lej trashëgimtarit tim, apo do t'ja lej filanit, i cili do t'u theqi në bas me e lëvizin time, apo rrugën time, absolutisht. Është dhurat për Zotit. Për këta është sekinja nuk fitohet me dëshirë, me shpresë, po sekinja fitohet me djerës, me mund, me ushtrim, me edukim. Është shumë rëndësishme. Me edukim shpirtëror. Një ju tjetë aty ku knaqet Zotit Gjellë Gjellaluhu. Fjallët e ti tjenë që e knaqin Zotin, vepat e ti njenë që e knaqin Zotin Gjellë Gjellaluhu.
Shkon pronari autori Medare Gjusalikin, diku më tej duke shtjeluar se ç'është sekina. Unë qëllimisht e kam lënë kështu arabisht termin, më shumë, sepse du ta komentoj me komentin që i kanë bërë dietarët e islamit. Djoje se i bën tre komente interesante. Thot, nur, kuva, ruh. Nur, drit. Kuva, forcë dhe fuqi. Ruh, gjallëri, jetë, shpirt. Nur, drit. I shef gjërat ashtu se që janë. Përsa i përket besimit, përsa i përket dyshimeve, problemi, shef gjërat ashtu si që janë. Kuë, forcë, do të thotë jep Zoti, qëndrueshmëri në të vërtetën. E vërteton të vërtetën me jetën e ti. E bon Zoti të qëndrueshëm, jep forcë, nuk e tumë gjë nga e vërteta. Dhe ruh, gjallëmëri, jetë dhe shpirtë, pra, nuk është, si më thëmë, jeta e ti e brëndshme, jetë e përgjumur, e hutuar. Është gjithmonë aktiv, gjithmonë impreht. Kur e zënë njëri unë gjumi në këtë botë, që ndodhë? Kur zënë gjumi, që ndodhë me shpirtin? Ikën dhe largohet. Se po të ishte aji aty, i tërë i nuk të zënë gjumi. Momenti që fillon me të zonë gjumi, do të thotë se është këput shpirti. Sekinja është një loj fuqie dhe gjallërie që të lenë gjithë mund zgjuar. Jo se s'flenë gjumë. Se më skriton në njëri se kush e ka sekinja nuk flenë gjumë. Jo, ja, nuk është këqëllimi. Këqëllimi është që kur jeni jetë, je aktiv, je i gjallë, je i mpret, t'jep Zoti forcë, t'jep Zoti dritë, t'jep Zoti qëndrueshmëri. Ta atil, thotë, ta atil, jeskunu i lehil haif. Ta atil që te kjo sekine që të sohet i friksuari. Aty gjenë qëtësia që është i friksuari, që është i friksuar. Aty prehet i mërzituri. Aty gjenë qëtësin mëkatari. Aty gjenë qëtësin a i cili ka te i kalu kufit. Është një dhuratë që sa do që të mundohet njëri jo të më thënë ta komentoj, mbetet prap i dobet për ta komentuar, sepse është direkt çështje e shpirti dhe çështje përjetimi dhe fjalët njërzore dhe artikulimet njërzore prap mbeten shumë dobta, sepse këtë bësh me diçka që është kretë bot shpirti, bot shpirtëror, që është e vështirë që njëri ju, dhe më thënë, ta shprej me fjalet e ti. Thot, autori i Medare Gjusalikinit, dhe kjo loj sekine e thot, par kjo loj qëtësia dhe prejhe që shpirtërorë që Zoti je për robit ti, thot, ka tre momente në të cilat zhvillohet. Momenti i parë është prehja e përgjërimit dhe hushuajt kur njeriu shërben. Kur themi kur njeriu shërben, çfarë ka për qëllim këtu? Kur shërbejm njerëz apo kur i shërbejm Zotit? Kur i shërbehet Zotit. Pra një njeri i cili ka sekine, pra ka këtë dhuratë nga Zoti i madh, ky njeri kur i shërben Zotit, me çfarë kuptimi i shërben Zotit? Kur adhuron. Se faktikisht quhet shërbim me kuptimin e nderimit, jo se është shërbim, se po i bëjmë ndaj punë Zotit, kur falemi, kur lutemi e tjerë. Në momentin thotë që njeriu kryen aktet e adhurimit, kjo shoqërohet gjithmonë me frikë respekt, me përkushtim, me përgjërim. E bon njëri që tjetë i rëndë. Pse? Sepse e madhëron Zotin,
cilin po e adhuron. Kështu që nuk e sheh punën e tij si më thon një moment që po çlirohem e po mbaroj absolutisht. E sheh si një shërbim i cili më shumë ja ul për kushtimin. E për ul më shumë ndaj Zotit, e bën më të friksuar ndaj Zotit. Më të përgjëruar për para Allahun Xhelel Xhelalu, sepse e din madhështinë e Zotit që po adhuron, e din madhërinë e ti, e di pa nevojnë e ti për adhurimin e ti, dhe e din dobësinë e ti në kryen e adhurimit, dhe e din që edhe nëse da bëj mirë, prapë nuk është ajo që meriton Zotit prej robit ti, sepse njëri ju sa do që të mundohet ta bëjt për kryet e përsosur nuk mundet, po edhe nëse da bonte ajo që meriton Zotit, është shumë më shumë se sa ajo gjë që ne mund bëjmë për Zotin Xhelel Xhelalu. I jep thot njerëzit, domethënë një lloj frike ndaj Zotit kur adhuron që e bën ta ndjej madhështinë e Zotit, prezencën e Zotit kur adhuron. Faza e dytë në cilën zhvillohet sekinja, thot, është sekinja në marrëdhëniet e njerëzit dhe në raportet e njerëzit me veten dhe me Zotin. Në raport me veten, thot, duke e marrë llogari për çdo detaj. Kush ka sekinë nuk e lën nefsin që të marrë pushtet. Po në çdo moment e merr, thot, prit ku jet, pse e bërë, pse e the. E merë në logari vazhdimisht dhe të në ti. Ndërsa në raport me Zotin, ndjen mbi këshyrën e Zotit në çdo moment jetës ti. A je din dhe ndjen mbi këshyrën e Zotit kur është duke ecë, kur është duke folë, kur është duke angër, kur është duke pi, kur është duke fletë, jeton me ndjesin e mbi këshyrës madhët Zot Xhelel Xhelalu. Faza e tretë në cilën zhvillohet sekine, është qetësia, thot, dhe prehja që gjen besimtari në lidhje me atë që është ndarë. Qetësia dhe prehja që gjen besimtari në lidhje me atë që është ndarë. Çfarë na është ndarë neve, vëllezër? Kush na është ndarë neve? Rrezku, na është ndarë. Sa do të marrë Ahmedi, sa do të marrë Blerimi, sa do të marrë Ibrahimi, sa do të marrë Mondi, sa do të marrë Nori. Është ndarë i mohabet. Ai që ka qetësi dhe prehje, është i kënaq me atë që i ka nda Zoti. Pra jep besimtarit qetësi dhe kënaqësi, kur përballet me pjesën që i ka nda Zoti Xhelel Xhelaluhu. Dhe që e ndalon besimtarin nga gabimet e rënda që e mbajnë brenda gradës së besimit. Pa një i cili ka përjetime të tilla, mund gaboj, mund të rëshqasi, ama nuk ndodh ndonjëherë që të bëj gjëra që të jenë të asaj grade që e nxjerrin nga besimi. Mund sprovohet, mund të ketë momente dobësie, mund të ketë, po jo që të shkojnë në ekstrem. Nuk shkon në ekstrem një njeri që Zoti i ka dhënë këtë gjë. Për këtë arsye thotë Ibn Qayyimi, Zoti e mëshiroft kur bën të komentin e kësaj fjale, thotë ky është dallimi, thoshte, me sufistëve, të cilët janë përkushtuar me të vërtetë Zotit, dhe atyre të cilët kanë dalë nga rruga e Islamit. Sepse është e pamundur të jesh mirë në adhurim dhe të bësh veprime që të qisin prej feje. Dhe jep shembuj me emra, por nuk është momenti këtu për të ndalë. Në fund fare, mbyllet libri, ose tema dhe më thënë, fund fare mbyllet duke thënë Ibnul Qayyimi. Wa hiya la tenzilu illa alel enbijai au alel eulijai wa la hawla wa la kuwata illa billahi l'alijel adhim. E Zoti këtë mirësi, thot, dhe këtë mrekulli, nuk e zbret, vetëm se për pejgamberët
dhe për njerëzit e ti të zjedhur, e vlijat. Në mënë gjithdo besimtar është e vlija i Zotit, po ka dalim mes e vlijave, brënda lojit, thot Ibn al-Qayyim, wala hawla wala quwata illa billah. Me Ibn al-Qayyim dhe më thonë, thot për vetën e vetë, wala hawla wala quwata illa billah. Merë me mendë, më thënë, se që mund thotë në njoni prej nesh. Lusë Allahun Gjellë Gjellalu që të në fali, edhe të në mëshiroj. Lusë Zotin Gjellë Gjellalu që të jemi dhe ne për aty në njerëzë që Zoti i përzjedhë në këto kohët vështira, që të përjetojnë këtë loj prehje, këtë loj qëtësie, sekinën që Zoti e ka premtuar për profetët, sekinën që Zoti Gjellë Gjellalu e ka premtuar për besimtarët, për robët e tij të dashur, për robët e tij të zgjedhur, sekinja që i jep njeriu fuqinë dhe forcën për të përballë me çdo sfidë, me çdo hallë në jetë, dhe që të fitojë kënaqësinë të madhe të Zot xhella xhelalu. Kaq inshallah taala dhe mjaftojmë me kaq shpresë të madhe të Zot xhella xhelalu. Sa. Angel pra. Prapa kom. Alhamdulillah. Mirë, nëse ka pyetje nga vëllezërit, shfrytëzojmë kohën për pyetje. Aleikum salam. Të kujtë surës? El-Kahf. Janë shumë sure nga Kur'ani që porositen nga dietarët, nga hoxhallarët që të lexohen dhe të kënohen. A ka argument për këtë punë apo këto dietar që kanë thonë për shembull, siç ishte rasti Ibn Taymijes, që thoshte kur të kesh vështirësi dhe probleme këno ajetet e sekinës, ose rasti tjetër aty që thoshte probleme të shërimit, zgjidh ajetet e shërimit kështu me radhë. Ta përdorësh Kur'anin si shërim është mjekësi. Shkencë është degë mjekësisë. Ashtu siç, domethënë, kemi mjekësi që trajton çështjet e kokës, çështjet e sistemit nervor, stomatologjin, urologjin, etj., orologjin, etj. Një degë e mjekësisë është shërimi me Kur'an. A ka nevoj për, që për shërimin me Kur'an dhe për kurimin me Kur'an të gjejmë pa tjetër një argument që thot për këtë gjë përdoret Kur'ani kaq herë, apo nuk është të thënë? Dietarët kanë thënë se nuk është të thënë që të ketë argument. Pse? Sepse është puna e mjekësisë. Pse pi aspirin ti kur ke dhimbje koke? Ku e ke argumentin? S'ka argument. Është provuar, është vërtetuar, për shembull, është vërtetuar që ky ilaç po ndobi. Është vërtetuar që këndimi i surës Yasin, për shembull, thotë Ibn Qayyim, thotë është vërtetuar, thotë, dhe s'ka dyshim, më fal Ibn Kathir, se ngatrova emrin. Thotë Ibn Kathir thotë është vërtetuar, thotë, se leximi i surës Yasin në momente të vështira çliron situatat. Është vërtetu. Nuk është se ka thonë një doktor këtë muhabet. Ka thonë shumë doktor këtë muhabet. Po kështu edhe ky rasti i ajeteve të sekinës. Po kështu edhe ky rasti që përmendet ti e kështu me radhë. Apo po ti lexosh këto ajete, faktikisht këto ajete kanë diçka brenda që trajtojnë situata të tilla. Kanë diçka brenda që trajtojnë situata të tilla. Për shembull, ajetet e surës El-Kahf, fillimi ose fundi, për çfarë përdoren? Për të rujt nga sprova e dëxhalit. A ka sprovë më të modhë sa sprova e dëxhalit? Atëherë nëse këto 10 ajete, ka që logike, nuk ka nevoj që një të lexoj një hadith që thotë kur ti jesh keq lexo 10 ajete të pasur së surës El-Kahf. Nëse këto 10 ajete përdoren për sprovën më të madhe që ka parë historia e njerëzimit që është sprova e kujt? E dëxhalit. Merë më se çfarë bëjnë këto 10 ajete me sprovat e tjera.
Mi po ne nuk kemi mësu me jetu, nuk e kemi natyrë, nuk kemi edukuar me këtë lëgje. Nuk kemi eduku. Ne thjesht lexojmë Kur'an, lexojmë, po nuk a e lexot, a gjut rastin e Ibn Taymijes, ç'a thoshte? Dhe si e përdorte Kur'anin për shërim? Për këtë arsye dietarët më kanë thënë se kur kanë komentuar fjalën e Zotit, qala rasulu wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Profeti u ankua duke thënë o Zot, popullin e ka bojkotuar Kur'anin. Ka thënë bojkoti Kur'anit 6 llojesh, apo jo? Dhe një nga llojet e bojkotit Kur'anit është bojkoti i kurimit me Kur'an. Dhe fatkeqësisht ne jetojmë në një kohë ku njerëzit e kanë bojkotuar Kur'anin në shumë aspekte, por një nga aspektet që e kanë bojkotuar Kur'anin është bojkoti i Kur'anit në kurim. Ke patin ai musliman që kur është mund t'i kënoj vetes Kur'an? Doktori më i mirë, spitali më i mirë, në mi futet në internet. Subhanallah, lexo më vëlla Kur'an. Boje dhe këto gjëra të tjera. Absolutisht në Islam nuk përbën përplasje që ti të shkosh tek doktori, gjejësh ilaçin më të mirë, spital, absolutisht nuk ka problem. Amë lexo Kur'an. I varim shpresat, ku? Te krijesat. Dhe harrojmë që orë fund e fundit kjo smundje që është zhvilluar, është zhvillu se e ka leju dikush, apo jo? Reguloj punët me Zotin. A themin e që Kurani është shërim. Apo jo? Kurani është shërim. Nuk e ka quajtë Allahu Kuranin kurë. Kurë. Pa e ka quajtur shërim. Pra diçka e sigurt. Por problemi është ata që e lexojnë Kuranin, vetë nuk janë sigurt. Por këtë arsye nuk jep efekt. Sepse ka të vëj kush ka të bëj? Ka të bëj fuqia e besimit të personit në premtimin që ka dhënë Zoti kur e lexon një pjesë të Kuranit. Për këtë arsye tregojnë për një dietar nga Jemeni, që kur i vinin njerëz me xhin, të smur me magji, vetëm me kulu vallahu, si gjë tjetër s'kënonte. Vetëm me kulu vallahu. Pse? Sepse forca e tij e besimit dhe e sigurisë në fjalën e Zotit ka qenë atill që me Fatiha marron të punë me kulu vallahu. Se Fatihaja ka 7. Me kullu ola. Hec tjetëri. Hec tjetëri. Besoj se e more përgjigjen. Amin. Po. A lejo që të thush që filan e shëron. Ne duhet imi shumë të kujdesshëm në nënveshjen e termave gjuhësor shqip kuptime fetare. Për shembull, dikush tha nuk bën me thonë faleminderit. Po pse? Se faleminderit është shirk. Po pse është shirk? Se ti po thuaj faleminderit. Kështu nuk bën. Edhe kur thotë filan në ilaç e shëron këtë sëmundje. Astaghfirullah, pa Allah. A nuk është Allahu shëruesi? Po çfarë problemi ka me fjalë? Ky robi kur thotë që ky ilaç është shërim për këtë sëmundje, nuk ka për qëllim se ilaçi është çuditërs ose ai ka në dorë shpërthimin e situatës. Kuptohet që bëhet fjalë për sebeb, kështu që nuk ka asnjë lloj problemi. Pejgamberi sa osem ka thënë: "Ma anzalallahu da'an illa wa anzala lahu dawa'an." Nuk ka zbrit Allahu në tokë sëmundje vetëm se për të ka sjell shërimin. Dhe nuk tha vetëm se për të ka sjell një ilaç i cili me shpresë të Allahu do të shiroj se Allahu është shëruesi. S'ka nevojë domun, normalisht. Brënda besimtarve, brënda rrethit besimit kuptohet që kur thuhet shëron, Allahu ka bërë sebeb. A mund tjetë kjo term problem të kënjerëzit që s'kanë besimin zotë e tjere, që e lidhin jetën e tyne me doktorin, e lidhin jetën e tyne me ilaqin, ose shpresat i lidhin kë kërjesa e tjere, normalisht që është mirë që të thuhet doktori dhe ilaqi kurojnë, po zotë i shëron.
doktori, ilaçi kurojnë, shëruesi është Allahu. Amë nëse përdoret ilaçi shërim për këtë smund, nuk përbën asnjë lloj problemi. Për shembull, pejgamberi sa ka thënë për farën e zezë, shëron çdo smundje. Nuk tha që Allahu farën e zezë ka bërë sebeb se faktikisht është Allahu ai i cili shëron, po fara e zezës. Pra po të ishte problem, kështu thon pejgamberi, ka gjatë. Jo, ai nuk tha ka gjatë. Tha fara e zezë shëron çdo smundje. Ja dedikoj shërimin kujt? Geri, kujt ja dedikoj shërimin? Pa edhe ilaçin Allahu. Pra edhe ilaçin prap Allahu. Kështu që nuk përbën problem me fjalë. Mirë. Ja doli emrin televizorit. Pa, kush kishte pyetje? Urdhëro? Nuk të dëgjoj mirë. Ë? A do të ketë smirë? Aha, sekina. Aha, qartë, Allah shpëlbof. Ati që Zoti i ka dhënë sekinën në këtë botë, është një lloj përgëzimi për të në lidhje me atë që do t'i ndodhë atij në botën tjetër. Po kjo nuk do të thotë se s'ka sprova. Njerëzit që kanë pas mirësinë më të madhe të përjetimit të sekinës në këtë botë, kush kanë qenë? Pejgamberët. Dhe njerëzit më të sprovuar kanë qenë pejgamberët. Shish sekinja dhe imani dhe besimi shkojnë paralel me njëra tjetrën. Po, pasaj mirë, çfarë kishte disa mirë? Mbaron ato? Ta shpjegoj goni besë. Alhamdulillah. Unë qëllimisht e lash, edhe gjatë mësimit e lash si term, sepse sa do që ne ta themi shqip si kur ja humbim atë fuqin dhe mrekullin që mbartë kjo fjalë në vetë vete. Falëndrojmë Zotin Gjellë Gjellaluhu, njësi dhe bekimet e ti qofshin mbi të dashurin e ti dhe dërguarin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti dhe ndjekin. Faktikisht, besimtarët, Allahu Xhelel Xhelaluhu në Kur'an i ka ndarë në tre grupe. Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum muqtasid faminhum zalimun li nafsihi waminhum muqtasidun waminhum sabiqun bil khayrati bi idhni rabbihim. Tre kategori ka ndarë Zoti në Kur'an besimtarët. Minhum zalimun li nafsi, zulumqarët, është musliman, është besimtar, po është dhe zulumqar një kosisht. Pra e kanë mundur të këqijat, i kanë mundur të këqijat të mirat e tyne, i kanë, janë më të rënda. O minhum muqtasid, ka pra tyne që janë të ekulibruar, që do të thotë, qarë ka urdhëresa i kanë zbatu, dhe qarë ka harame, janë ndalu, kaqë, kanë qëndru këtu. Wa minhum sabiqun bil khayrati bi idhni rabbihim, dhe ka prej tyre që janë shkallat e larta të përzgjedhurit. E në ata të cilët, kanë thënë dietarët, që zdiskutohet e ka ta qështje e urdhëresave dhe ndalesave, për çfarë ka gjonat mira dhe të pëlqyshme, e bëjnë, dhe çfarë ka gjonat të urryra dhe të papëlqyshme, nuk i bëjnë. Allahu na falët dhe na mëshiroft. Allahu na bof për atyre që pendohen kur gabojnë. Që se kanë në pyetje tjetër? Normalisht që tek ajo që thamë në qetësia dhe prehja me atë që të kanë dhënë Zoti. Që do thotë, kur është mirë dhe kur është keqë, së ti se ledzonë do të gjendjen e ti. Pra nuk tje premisa që të kuptosh për e ti se pokalon gjendë vërstisije. Ose të shfaqi shenja ankese. Edhe normalisht kjo është një prej, inshallah, tala për shenjave të mira,
që dërgojnë qetësi që Zoti i jep besimtarëve në jetën e kësaj bote dhe prehje me iman dhe me besimin e tyre, nuk ka dyshim. Allahu të mëshmirë. Mirë, insha Allahu Teala, besoj se edhe koha ka vajt. Apo jo? Se ty të kemi shef për këtë punë. Ha, s'ka vajt. S'ka vajt akoma. Kemi dhe disa minuta ko. Po. E kujt? Jetimi quhet jetim derisa të arrijë moshën e pjekurisë. Nësë arrin moshën e pjekurisë, del nga termi i jetimit. Mirë po nuk i dorëzohet atij pasuria pa u vënë provë. Dhe trashëgimia që i kalon prindin nuk i jepet derisa të provohet që është i aftë për ta mirë menaxhuar pasurinë. Me të vërtet ai del nga jetimlliku në moshën 14 vjeçare, 15 vjeçare, mirë po ndoshta ai nuk ka aftësitë e duhura për ta mirë menaxhuar trashëgiminë që mund të ketë lënë prindi. Për këtë arsye vihet vazhdimisht në provë nga kujdestari i jetimit. Një vëlla musliman, djalë, kështu është aty nga mosha 18 vjeçare, që ishte në një organizat jetimesh. Subhanallah, mësimet e Kuranit për Zotin. I vinin në provë fëmijët e vegjël me 2 milion lek ose me 3 milion lek në moshën 18 vjeçare. Dhe nëse e shihnin se fëmia mund të vazhdonte jetën me këtë, i jepnin edhe diçka për të vazhduar biznesin që ai kishte nisë. Edhe nëse shihnin se ky fëmia për shembull këto lek i bonte rrushë kumlla ose i harxhonte pa qenë i pjekur ashtu siç duhet, atëherë thoshin ky nuk është për të ndihmuar, edhe pastaj ai do të vazhdonte jetën vetë. Normalisht këtë ka përmend Zoti në Kur'an para 15 shekujsh. Hë? Së qarë sure? Qarë sure ka përmend Zoti këtë punë? Hajde. Kushe gjenë ka 5.000 të reja? Ali Imran. Ja, sështë Ali Imran. Suratun Nisa. Po nga që u përgjigjë shumë veta për hera, s'ka si gjo. A jetet me shërim, e bukur kjo pyetje ta mbyllim me këtë pyetje. Thot, a jetet e kurimit, që tham ne shërim, fjala shërim, duhen këndu arabisht. Po t'i këndoj shqip, Allahu anë. Bëhet fjalë arabisht. Edhe ajetet e sekines, bëhet fjalë arabisht. Edhe ajetet që flitet fjala shifa, arabisht. Edhe ajetet që flitet fjala ajn, arabisht. Gjitha arabisht. Sepse vetë Zoti e zbriti arabisht dhe fuqia e Kur'anit është kur ai lexohet arabisht. Lusë Allahum që të na falit, në mshirojt gjithë dhe pa përjashtim. Subhanak Allahumma, bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka.